Ojshe, pse më rajte që e kun të mula? Ti pas ke vesh fustan për më orë këtu në dën. Ku ke ti në ojshe, të mula të ojshe, bërconi në ojshe, mori ojshe. Ku ke ti në ojshe, të mula të ojshe, lëtësoni në ojshe, mori ojshe. Promovuar këngën e ti, një djalosh, i cili sonte do t'ja thot, nesër do t'a kërkoni. Për ju, për ne, për të gjithë, Timo! Hajde, Timo, një të erë. Kje, Timo? E, Timo, një të erë. Një të gjitha. Si e? Mirë. Si a kalon, Timo? Mirë. Timo, ti në realitet keni emër tjetër, apo kështu, sa po lindë kështu të avun, Timo? Ja, kjo pseudonimi, o, qysh më thonë, emri jam... Bi emri artistika, emri artistika, pseudonimia, si i erdhe i deri të kjo? Me si i vogël, Timo, Timi, Timo, Timo... Ta e koni vogëla? Se cili për neshë. Qa po të që u punë i vogëlë? Po, kështu... A kështu si vogël Timi, Timo, Timo, kështu të mbeti? Kështu mbeti edhe vazhdova me... Po qenë ka interesant kjo? Do më thonë nuk e kombinu shkronja këto kështu? Jo, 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 vetëm si pseudonim. Këngën që po promovojmë sot, është e zhanrit? Rap R&B. Rap R&B, ja? Po, e përzime pak. Kush e ka bërë? Këta e ka bërë Kivi Muzik, janë një dy gjallosha për Ferizat, janë vlazni, janë punëtor pa fundë. Ka përcaj... Këtë sukses shumë kanë bërë edhe këngë të tjera, sigurit? Kanë bërë shumë hite, po emra nuk po përmenë mi sot. A emra s'po përmenë mi... Pse? Përmendim? Edhe emra, edhe hite të tyre, pse jo? Bile, leti duar të rokasim Kivin edhe? E doni dhe Kenoni. E doni dhe Kenoni. E, pa bukë. Unë e punoj edhe me një producent tjetër prej Prizrenit, është Vision Records, Bledin e përshëndes Allah, da është një gjallë shumë i... Artistët i përshëndesim e i duan të rëkasin gjithmonë. E po bukur shumë, po këngën e ke bërë vetë? Këngën e ka... Apo si e ke bërë këtë, në bashkëpunim? Këto bita, këto gjëra, këto... Bitin e ka bo Edoni, tekstin e ka bo Kenoni, edhe onë e pak i kom shti durët në ta. Edhe Timo i ka shti durët aty? Me këndu e këndu. Krejt fond ka këndu vetë Timo? I në gjizimin e kam bo të Labinat Mezini, në Ferizaj, edhe kështo.
E pa bukur shumë. E promovojmë? E ke bërë klip? E kam bërë edhe klip. Si ka hecë mirë? Mirë, ka hecë mirë. E je realizua aty? A ke bërë këngë më herët, Timo? Kam këngë mia që një vetë, në realitetu në kumë bërë hip-hop për para, po e pa të ndërprej për një kutë gjatë, për një 10 vite, tash për sëri jam këthy. Je ri këthy për sëri? Edhe, po te dashuria e vjetër. Te dashuria e vjetër. E po, atëherë, a ja bëjmë hizmetin saj dashurisë vjetër këngës? Si thoshte. E promovojmë? E promovojmë. Dhe titullin edhe një herë e pat? Am ke harru. Am ke harru? Po. Atë ka harrua? Ja. Qashtu po thojmë. A, qashtu po thojmë? Jo, jo. Janë emocionet të të tjerëve, nuk do thot që këngëtari në momentin që këndon. Qa i ka ndodhë, a? Për shembull, ajo dashnia me menu, që kushum ka harru, qatë ka harru, fillojnë shkëndia. Deri më tani është mirë, e ma vanë shka ndodhë. A te i tash është mirë, a? Mirë. Mirë është. Elhamdurillah është mirë. E po bukur shumë. Atëherë, letë mos harrojmë edhe këngën. Skena për ty, Timo! Do na to në rumë po të shok, as vetën ma nuk e njo. Kjo pun ke të lugu bo, zdi qka u bo. Do na to në rumë po të shok, as vetën ma nuk e njo. Kjo pun ke të lugu bo, zdi qka u bo. Ma të penonën kolle, ketë njullë të ketë që më vimbole. Do na të më para ma holle, po pish do na. Qysh me ronë si unë e te qia robën qa dush po a besta di. Qysh me t'mare me t'shtish ti me t'majtë najt. I nati jo nuk ta kam beson që ku njët si vip ishman komplet. Kejt pasunin me londi për mu nuk je haram haram. Qdo na to në rumë po të shok, as vetën ma nuk e njo. Kjo pun kejt lugu bo, zdi qka u bo. As vetën ma nuk e njo. Kjo pun kejt lugu bo, zdi qka u bo. Kur po që ty po bon drit, qa jetu hukti, a jetu e dit. Qia rop se jetu prit, hajde me mu. Pishman si bi kur një do kna nërvos, po jam shumë i qet. Pa shorop t'as un nuk e kom kejt, po apet po du. Ati jo nuk ta kam beson që ku njët si vip ishman komplet. Kejt pasunin me londi për mu nuk je haram haram. Qdo na to në rumë po të shok, as vetën ma nuk e njo. Kjo pun kejt lukë.